Ambasadori SHBA-së në Beograd Christopher Hill ka folur sot për njoftimin e fundit të Bankës Qendrore të Kosovës, ku thuhet se euro është e vetmja valutë vlefshme në Kosovë. Hill ka cilësuar një veprim surprizues dhe të panevojshëm, marrë parasysh fazën, ku gjendet aktualisht dialogu. Në këtë fazë të dialogut që ne kemi arritur, dhe Zoti Lajça ka arritur, surprizat e tilla të panevojshme dhe veprimet e njëanshme duhet të shmangen, potencoi Hill. Ai ka thënë se gjëja më e rëndësishme tani është krijimi i asociacionit të komunave me shumicë serbe dhe se duhet fokusuar tek kjo temë. Ne mendojmë se gjëja më e rëndësishme është themelimi i asociacionit. Nuk duhet të fokusohemi në këtë dhe të shmangim temat që janë interes të përbashkët, ka shtuar më tej ambasadori SHBA-së.